Televizë është në rrugën e fshatit Omaraj me njësinë administrative post-trip duhet të bësh shumë kujdes. Rënja gurve nga mali është thyer në një rrezik serioz për ato pak banor të kësaj zone, por edhe për drejtuesit e automjeteve të cilët lëvizin në këtë aks rrugor. Një rrugë e rëndësishme e cila lidh edhe qytetin e Shkodrës me zonën e Dukagjinit. Duhet të ketë persona të lënduar ose viktima që autoritetet përgjegjëse të kujtohen për rrugën që lidh fshatin Omaraj me njësinë administrative post-trip në bashkinë Shkodër, në një rrugë rënja gurve nga mali është kthyer në rrezik për drejtuesit e automjeteve. Një banor i zonës tregon se një shtëpi është dëmtuar nga rënja një shkëmbi, një ngjarje ndodhur para një muaji, ndërkohë kjo problematik vjen tet prezente prej rreth 6 vitesh dhe askush nuk ka ndërhyr. Problemi është se a kanë me një shpjellë që të janë rëzuar këtë mali këtë unë, edhe këtu pak më një rëzuar për, e pep më një rëzuar për, edhe ishte pra. A ka ndërhyr kush, a ka bën një apel? Ka një asë, asë ka mos i qadrë, bashkia se ka për mos i qadrë. Ka thyrë që është shpinë, një shkama që ka nga rrugës male. Prej so vitë është kjo situatë? Të është 5-6 vitë, një tjena. As i nërhybin? Jo, jo, jo. As i qatër që ka në burit bosë, as i qatër. Ja, asimet ka ra këto, para papirënej. A di ko është papi ka ra para e muajt, i ka ra papa e shkami atë. A di bilar, a burë rrugës bilasht, shkami atë pep. Në të rifëm të akëve familjena. Tia t'jo nëllë. E ka sa të është nëllë, shka ma të cipër më po. Ka në ra poshtë, ka në ra. Po të rëziko sa i. Më mandën se ka ra, më pa ka në makina gjion, familje, kërë gjion, kërsh. I ke bon la qaj i këpundet. Kjo rrugë lidhë Shkodrën me zonë të Gajinit, ndërko që në stinin e verës, përdojt nga shumë turist për të vizituar zonën e Prekalit apo Lumin Kirë.